Kryeministri Edi Rama e shoqëruar nga Ministri Energjetikës dhe Industrisë Damian Gjiknuri, ishte në minierën e Bulqizës, ku ka inspektuar nga afër punimet e rifilluara në gusht të 2015-s, një nga projektet e rëndësisë së veçantë për industrinë minerare, Traverbanku i Klosit, një investim 5.8 milion dollar. Rama vuri theksin tek rëndësia investimeve që riaktivizojnë industrinë përpunuese. Më rëndësishme është që ne kalojmë në përpunim. Përpunimi rrit gjithë vlerën e shtuar dhe nga ana tjetër sjell edhe rritje punësimi, rritje rrogash, rritje mirëqenie në udhëtor. Gjithashtu kreu i qeverisë, ministri i energjetikës dhe drejtuesi i OSHE-s u njohën në terren me investimet e OSHE-s në këtë zonë. Një investim me vlerë 150 milion lekë të reja. Administratori përgjithshëm i OSHE-s Ardian Çela u shpreh se ky investim do përmirësojë ndjeshëm cilësinë e shërbimit për të gjitha këto zona, duke ulur dukshëm humbjet. Ky investim që po inspektojmë tash është në vlerën rreth 180 milion lekë të reja. Rinovojmë dhe ndërtojmë 64 gabina të reja, përmirësohet ndjeshëm cilësia e shërbimit, tensionit dhe ulën ndjeshëm humbjet. Teksa e cilësoi një transformim epokal, gjithçka që po ndodh në sektorin e energjisë. Kryeministri Edi Rama theksoi angazhimin e qeverisë për të mos toleruar asnjë abuzim me energjinë elektrike, siç mund të jetë ai i mospranimit apo keqpërdorimit të madhësit elektrik. Janë pjesë e investimit për bashkët, paguhen me parat e kontributet për bashkët dhe janë domosdoshmëri e para për të mos rënduar njerëzit me fatura forfe apo secili të paguajë atë që konsumon, po dhe e dyta për t'i dhënë fundet i për t'i vënë pik historisë që dikush paguan, dikush s'paguan. Kjo histori për ne i takon të kaluarës, kush do të jetojë në kaluarën do të jetojë në rrsirë. Ministri i Energjisë Damian Gjiknuri theksoi se situata që po reflektohet pas investimeve të bëra në sektorin e energjisë është produkt i reformës së ndërmarrë nga qeveria.